Lidhje, abdu ma jetet që po flitësim, ku flitët për mujnë e Ramazanit, ka I ajet shumë prekës. Thotë, o I dha se ele ke I badi anë nifi një karip. Thotë, Zotë I gjësis të pysi njerëzit për mua, thu jam afër. I përgjigjem lutësit kur më lutët. Se e pyqin profetin që ta ngrim shumë zërin kur lutemi, ka nevoj që të ketë filtra pare se të lutër Zotit. Edhe I madhi Zot e specifikoj në një nga jetet e Kurani, se flitet edhe në raset tjera, por thot, po I dha se le ke I badi anni, thot, kur ty o Muhammed pysi njerëzit për mua, I një qarib, thuj unë jam shumë afër. U gjibu da'wet e da'i, I përgjigjem lutësit këm lutët. Pra imagjino që Zoti mirë është, sa thot kush më lutet unë I përgjigjem. Dhe përveç kësaj ajeti ka edhe një gjë tjetër, thot jam afër, inni qarib. Pra jam afër tek njerëzit me faljen time, jam afër tek njerëzit me mëshirën time, jam afër tek njerëzit e mi me begatit e mija, me riskun tim, me kujdesin tim, me mbrojtjen tim, inni qarib. Tha unë jam afër shumë. Dhe në veçanti, kur Njëri u I më lutet, unë I përgjigje. Thojnë djetarët, pse specifikisht? Këto ajete janë mas ajetit që obligon mujnë e Ramazanit. Se pak më përpara, thot shahru Ramazan e ledhi unë zile fihil Kur'an. Mujë Ramazanit që zbritin të Kur'ani, udhëzim dhe drit për njerëzimin, kush jeton mujtë Ramazanit dhe I ka mundësi duhet të agjiroj. Në fund, thot, kur të lutën, kur të pysin njerëzit për mua, thuj, afër jam. E I qasë zoti që fakt është aqë I madhë, sa I s'duhet merët fare me ne. Po është aqë I mëshirëshëm dhe I mirë, sa merët me ne. Dhe thot, unë jam afër. U gjibu darëvët e da I da danë. I përgjigjem lutësit, kur më lutët. Edhe, I jerë ishte Aisha, bashortja pejgamberit, alej selam. Edhe I thot, oj, dërgumi Zotit, më qofë se e di që sot është nata e Kadrit. Kush është lutja që ti më sugjeron që të lutem? Tha, o Aisha, qofë se ti je duke e kaluar atë natë që quhet nata e mallnueshme e Kadrit, një nga lutjet më të preferueshme që të sugjeroj, që të këshilloj, që të mësoj është, Allahume inne ke afu, o Zot ti e falës, e dom faljen, më falë mua. O Zot ti e falës, e dom faljen, më falë mua. Allahu me inë ke afu, unë kerimun, të hibbul afu, fa afoni. O Zot ti e falës, pra nëzjerën pa që I madhi, Zot I falë gjitha gjinafet. E don faljen, pra je falës, e don faljen, pra don të falësh njëri, më falë mua. Dhe kush e bon të lutje në natën e kadrit, Zot I a falë gjitha gjinafet e jetës. Pra jeti, abdu është, kur njerëzit pyesin për mua, unë I përgjigje. Na I lexo këto ajete se më bukur se që mund tjenë ato që I flet vetë Zotit Gjithësis, ne s'kemi mundësi të përcaktojmë. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shahru Ramadan alladhi أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكلموا العدة ولتكبروا الله
ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Pra, Mikail, Firdeus, Enes, kur të pyesin njerëzit për mua ishin ajetet që u mbyll, jam afër, i përgjigjem lutësit kur më lutet. Kjo është një motiv. Vëllezër, motra të nderuara, ne jemi në duke shijuar një kafe. Besoj kudo që i pjesë që kanë mbaruar teravit janë duke pi kafe, kemi Kosovën, kemi vëllezërit Maqedonia, kudo në botë që kanë traditë çajin më shumë. Ne Shqipërisë kemi më shumë makjatën edhe kafen, po kështu lirshëm është tema. Kush doni bashkangjitet për të marrë një bekim, ne kemi menduar që të flasim në gjithë tonet, se një nga këto është nata Kadrit, dhe mos na kaloj edhe nata e Kadrit neve, pa morë bekimin e përmendjes Zotit e sjarimeve dhe të ligjëratave në emrin e të madhit Zotit. Çështja e ajeteve, kur ty të pyesin njerëzit për Zotin tënë, thuj është afër dhe i përgjigjet lutësit, kur më lutet, kjo është një motiv më shumë. Mos u çudit, nga jërë bëhet sebep i ligjerat, nga jërë bëhet sebep një ngjarje, nga jërë bëhet shkak dhe shka tjetër që njëri u t'i lindin zemër një dëshirë për të bëj lutje dhe t'i plotsojnë gjëra shumë të mëdha janë jetë. Ishte i pejgamber, quaj Zekeria. Edhe kishte i breng njetë. Breng, profet, pejgamber. Bashortja vet, ishte sterile, nuk bon të fëmi. Edhe, a ishte pajtu me këte caktim Zotit, por donte një trashgjimtar. Jo trashgjimtar që me pas thjesht mi, po trashgjimtar që të kishte pejgamberlëk, të kishte fejnë e fort. Por, duke qenë se bashortja ishte sterile, nuk bon të fëmijë dhe ishte dorëzu kaderit madhit sot. Zekeriaj pati nderin e madh që të kujdese për Mërjemen, për femrën më të famshme të botës. Kristianët i thojnë Maria, apo Mërjemja. Dhe shkonte duke u kujdes për të kur ishte moshë vogël, e duke u rrit me adhurime, me ibadete, me sinqeritete, me morale, me mirësi, shikonte në tryezm, ishte duke i që ushqim, dhe shikonte tryezën plot, me ushqime. Edhe një ditë e pyt, o Mërjeme, unë po të sjell ushqimin se jam kujdestar për ty. Nga ky ushqim, dhe ushqimi ishte i çuditshëm sepse ushqimi që ishte stina e dimrit i vinte edhe në verë, dhe ajo e verës i vinte në dimër. Pra ushqimi nga të gjitha llojet dhe jo të ndame si pas stinëve, tha, jam Mërjemu, Kurani e thot këtë, jam Mërjemu, e në leki hadha, tha, Mërjeme tha, nga të vjen ky ushqim? Edhe Mërjemja e pak shtu ajo vajzë devotshme në atë ko, nana Isait apo Jezusit, tha, kale hu e min indillah, tha, ky ushqim vjen nga i madhi Zot. Edhe ka thonë fjalën e famshme që mbeti në Kur'an, inna Allahe jerzuhu me jesha u bilgheri hisab. Tha, që ti të shu Zekeria ti e pejgamber, Zoti furnizon, si të doj, kur të doj, me qëfar të doj, nga fuqia pushteti absolut, sa është furnizusi. Tha, Zoti furnizon, cilin dëshiron pa llogari. Dhe unë i them gjithë vëllezër dhe motrave Abduajt edhe Mikailit, i them edhe Enesit edhe Firdeusit, e kush na dëgjon që një lutje del nga ky ajet. Mërjemja tha, o Zekeria, tha, Zoti furnizon pa mas, pa llogariat e që don. Nga këtu na del një lutje që ta bëjmë gjithë. Zot na furnizo pa llogari. Sa lutje e madhe është kjo me ta pranuar i madhi Zot. Zot na furnizo pa llogari. Në të gjitha aspektet. Na furnizon familje, na furnizon me para, na furnizon me mirësi, na furnizon me gjithat mirat e tua. Sepse vetë në Kur'an, në gjuhën e Mërjemës, sot Zoti furnizon pa llogari atë që don. Lutu vëlla dhe motër, kjo është kuptimi asaj që ne po flasim. Thuaj Zot, pra nga kjo na del një lutje, Zot më furnizo pa llogari, pa kufi, se Zoti i ka pasuritë e qeve dhe tokës në dorën e tij. Po nuk është puna vetëm kene. Kur Zekeria i dëgjoi Mërjemën duke thonë, o, Zekeria,
Zoti furnizon pa llogari atë që don, thot Zoti në Kur'an, hunali ke da Zekeria Rabbe. Mori pejgamber nga një vajzë që ishte akoma e vogël, mori pejgamber. Që Zekeria është një nga pejgamberët 25 më të mëdhej të Kur'anit. Se edhe pejgamberët janë dhënë grada dhe ndije dhe devotshmëri, Zekeria është një nga 25 të Kur'anit famlart. Thot, hunali këtë da Zekeria Rabbe. Në këtë qasë që mori frimzim nga Merjemja e devotshme, thot, mori frimzim Zekeria dhe tha, Zot më furnizon me një djalë. Se ti e ai që furnizon më mirë se të gjithë. Dhe i madhi Zot nga që e bori me shpirt, dua pejgamberi. Thot, ja dham fmin me emrin Jahja. Ja dha Zoti një trashëgimtar. Edhe duaja përmendet më e koncize në sure Enbiya, Rabbi, la të dherni fardan wa të khairu l'warithin. Zot, mos më le vetëm, i thot Zekeriaj, të madhit Zot. Zot, mos më le vetëm, ma jep një trashëgimtar se ti e më një miri që thuron. Dhe Zot ja dha, Jahjan. Kjo është edhe një lutje për të gjithë ato që nuk kanë mundësi, deri tani të kenë pasur fëmi. Lutje të madhit Zot në seçde, dhe thuj Zot më furnizon me fëmi, me trashëgimtar, që të na kënaqë jetën, të na kënaqë shikimit, të na kënaqë mirësitë, dhe të na e bëjë jetën më të kompletuar dhe më të bukur. Kjo lutje vlen për ato të cilët nuk i ka furnizuar Zoti akoma me fëmi, e inshallah i madhi Zot ja japi. Don kujdes, vllai dhe motër, të begatoft i madhi Zot që na dëgjon, çuna. Lutja është gjë e madhe. Tani, Zekeriaj, Ibrahimi, pejgamberi jon, Muhammedi a.s., Musaj, Isaj, edhe pejgamberet me radhë, Nuhu a.s., këto gjithë e kanë pas sa u lutë që nuk pranote. Por nuk kanë qenë vetëm këto. Për shembull, një nga shokët e pejgamberit, daja i ti, Saad ibn Abi Waqqas juaj, quaj Mujabu Dawa, thote, ju pranote lutja më qastë. Në kohën e Omerit e caktoi guvernator që drejtonte një sasi të madhe njerëzish. Kur shkon Omeri i erë për kontroll, çohet njëri prej tyre dhe thot: "O prisi besimtarëve, Saadi nuk është sjell mirë. Nuk e fal namazin siç duhet dhe nuk i qan hallet tona." Allah, Allah, ishte situatë përpara Omerit edhe një daja pejgamberit edhe ai nuk e dinte që ju pranonte duaja. E qëfar thot, kër ngelli kështu keq edhe u ngret. Edhe Omeri ishte aty duke gjyku, edhe Saad ibn Waqqas, tha ambarove po, tha Allah, kështu ka thonë, Allah, në qofë se ky person është ngret për të duk, dhe nga zilia dhe nga cmira, dhe më ka hynë hak, të lutem pash madhështin tënde, zjatja jetën, boja sprovat e mdhaja dhe jepja vdekje në keqe. Edhe pasha Zotin, tregojnë ato që kanë qenë dëshmitarë, ky njëri pati jetë gjatë, deri sa thojnë vetullat i bishin bisy, edhe me shkop lëviste dhe nga fundi, pastaj dhe u verbu, lëviste në për rrugë dhe thoshtë e më gjeti belaja e lutjes Saadit. Dhe më fund fare tregojnë që duke ecur i verbuar ka ranë në pusë dhe ka vdekë formën më të keqe. Pra, kujdes, sepse lutja shkon nga i madhi Zot kur e bën për vete, por mund t'i hysh dikujt në hak, lutet kundra te edhe shkatrohesh pastaj. E imagjino, tani po flasim që u anku për një nga shokët edhe njëri e afërt i pejgamberit a.s., po shumë i devotshëm. Edhe sa herë shokët e vet, sahabët e tjerë kishin diçka i thoshë Saad lutu për mua. Sepse i madhi Zot ja kthente në çast. Dhe jo vetëm ai, po shumë nga ymeti pejgamberit a.s. kanë qenë njerëz që Zoti ja ka, se pejgamberët mirë, po njerëz. Ka qenë një, kemi qenë duke e fol video si natë bashkë, ishte Mikail këshu. Nuk ishte shumë i devotshëm, po nuk ishte shfaq që ju pranote duaja, lutja. Edhe ka qenë tjetar, edhe asketë më dhejmë një ndër këto mali kup një dinar. Edhe kishte shpërnda, marvo këshu, sadaka. Kështë shpërnda, sadaka për të varfrit, e kështu edhe i vjen njën i brëndë në gjami. Edhe i thot, fillon t'i thot fjalet më të rënda, i ke marrë lekët ve, a i shte jash zakon qëm për nga uelimin e ulia illah, nga uelitet madhit zot, dashmit e zotit. Ky nuk i la fjalë, pa i thonë, dhe ky shoku tjetër këtu që ju pranot e lutja ishte të dëgju. Edhe tha, ti ke bokshtu, ti ke bokshtu, kuj qove lekët, e, dhe i sa me likëm dinar,
aq i butë dhe aq turp i erdhi sa filloi me qajt. Ky shoku vet, që ishte një nga devotshmit bashkë me Maliun Dinare me këto njëti ngret duart aty në xhami, oj madhi Zot, na i hiq qafe këtë si dushti. Edhe ka ram tok, edhe ka vdek. Aty më qas, pa e zgjat. Zot tha, shkatroje këtë mos se ky tha gjithë të bereqet që po e ndërtojmë dhe ka ram xhami aty dhe s'është ngretë më. Dhe nga aty këti personi ngeli që Zoti s'ja këtë lutjet mrapsh. Prandaj, udhruni estecib lekum, lutmuni se do t'ju përgjigjem. E kështu ka qenë njerëzit e devotshëm gjithmonë, njerëzit cilët janë lidhë mas rrugës pejgamberve. E po ta shofësh Kur'anin e ketë mbushur me lutjet që kanë bërë pejgamberët edhe njerëzit e mirë që i madhi Zoti ka pranu. Prandaj, Kur'ani thot në një ajet, udhruni estecib lekum. Lutmuni, Ky është ajet tjetër nga i që e këndoj abduj, aty ishte më qofë se njerëzit pyesin për mua, jam afër, përgjigjem kur më lutën njerëzit, kurse ajeti tjetër thotë, lutë muni, do t'ju përgjigjem, drejt, matematik. Dhe Omeri ka pas thonë, unë kam prokupimin të lutëm, nuk kam prokupimin e përgjigjes, se përgjigja do mvi, sepse i madhi Zot ka thonë, lutë muni, edhe unë do t'ju përgjigjem juve. Kuptohet, sa më i devotshëm, sa më i përkushtuar, aq më shumë do kesh përgjigje nga i madhi Zot. Kush ishte lutja e natës Kadrit? Zot ti e falës, e don faljen, më fal mua. Pak më e zgjeruar në një version tjetër është Zot ti e falës, bujar i madh, e don faljen, më fal mua. Zot ti e falës, bujar i madh, e don faljen, më fal mua, dhe inshallah i madhi Zot nga mëshira rahmeti nga falja vet, ti fal gjithë gjinafet. Mos thuj të lutem vëlla dhe motër që na dëgjon. Edhe ne që jemi këtu, mos thuj që un komboj shumë gjinave sa s'm falen, se i madhi Zot ka thënë Kur'an, o ju njerëzit e mi, mos e që e ngarkuat veten me shumë gabime, mos e humni shpresën nga mëshira e Zotit, se i fal i madhi Zot gjithë gjinafet. Prandaj asnjë në botë s'mund dali thotë un kam më shumë gjinave se sa t'mi fali Zoti. Imamu është Shafi, një nga kollozët e mëdhtë të diturisë të intelektualizmit islam. Të vizionit madhe të edukatës madhe imam Shafiu, ka thonë, o i madhi Zot, mu shtrëngua zemra dhe krahërori kur i kujtova mëkatet e mia. E, sa mu shlirua ajo, kur e kujtova që mëshira jote është më e madhe se mëkatet e mia. Pra dhirë, imam i madhe Shafiu ka pas një dhunti që e këndon të i faqë Kurani e mëson të përmendsh direkt. Edhe 10 vjeç është bua fizik Kuranit dhe ka qenë një nga katër drejtuesit e katër shkolla juridike, një dituri shumë e madhe. Dhe tha, i madhi Zot tha, më shtrëngohet krahërori dhe zemra kur kujtoj gjinafet që i kam bërë. Sa më zgjerohet mua krahërori dhe zemra kur kujtoj mëshirën tënde që është shumë më e madhe se sa gjinafet e mia. Pra, këto kanë qenë njerëzit e mëdhej, si tham Sa'd ibn Waqqas me radhë, njerëz cilët dhan shumë për veprën e mirë edhe për islamin. Isha sot gjatë ditës e thash dhe të ndaj me ju një fjalë të famshme të pejgamberit alayhis salam. Se muslimant ndajnë në dy forma, ne ndajmi në dy forma. Musliman barre islamit dhe musliman që e nderojnë islamin. Kjo është temë vete, këtu gjithë se cilit fillojnë në ngacmohen emocionet edhe gjithë se cilit bon një analizore jam barre islamit. Pra njerëzit kur të shohin ty thonë sa i bukur që ka Islami apo kur të shikojnë ty thonë o Zot çafe e koti duhet të jetë kjo se si është se ndërtu ky njeri. Muslimant edhe muslimane ndahen dy llojesh, mos haro vëlla dhe motër që na dëgjon. Grupi i parë janë barr për Islamin, as nuk e praktikojnë, as nuk e njohin mirë, janë si të orientuar edhe njerëzit kur shohin ato thonë Islami s'duhet të jetë në një gjose, si është sa ju ky. Dhe njerëz që japin për Islamin njërës cilët që kanë arrit një nivel të saktuar, që njërësit kërë i shojnë, thënë sa fe e bukur që e ka islami, se shisa njëri ndërtu më shky. Pejgamberi kështë të thoni gjotë madhe për Ebu Bekrin. Qa boni Ebu Bekri? Ebu Bekri pare se të vite islami dhe pejgamber lëku ka qenë biznesmeni madhë. Ej, si më ka bo për shtypje shumë forma se si e kështë përshkrujt e i dietar që e lezova. Ebu Bekri ishte besimtari parë nga burrat. E pranoj, ka thonë pejgamberi Muhammed a.s. për Ebu Bekrin, thotë gjithë kur i kam folë për islamin, kanë pytë, kanë pasë ato dyshimet e veta, kurse Ebu Bekri e ka njofë shumë mirë kush është Muhammed a.s. Dhe i ka thonë profeti jonë, tha, më shpal islami dhe Zoti është një dhe një vetëm, unë jam pejgamberi i ti, Ebu Bekri ka po vetëm i veprim, e ka marë profetin e ka puthë në balë dhe ka thonë, e shheduan la ilaha illallah, o e shheduan e ka Rasulullah, kam besu gjithmonë, Zot besoj se ti nuk ke gënjur në erë njëtët atë, ti e i dërgumë.
Ka thonë pejgamberi alejhiselam Ebu Bekrit, më ka shpallë Zoti me ngret Islamin. Ka thonë po. Edhe e ka qunë shpirt vet, ja ka tregu pasurinë, ka thonë shpenzoje gjithë në rrugë Zotit. Ej Zoti mall, Zot na ruaj. Ka musliman sot sot ku kap në ilek. Ku t'ja mor në njërit. Ebu Bekri dha, po, i dërgu me, mu më keta. Ajde me mua, po. Kjo është pasurije me shpenzojë në rrugë Zotit. Ngreje fjalën e Zotit. Tregoj njerëzve ku është Zoti se shumë janë mashtru. Edhe një nga thirrësit më të mëdhej me pejgamberin, Othmani, Talha, Zuberi, Abdurrahman ibn Auf, Ebu Ubejd ibn Gjerrah, nga njerëzit që janë përgëzuar me xhenet, nga 10 përgëzuar me xhenet, shumica e tyre janë bërë shbos sebeb Ebu Bekri për t'u bënë musliman në atë kohë të vështirë të Mekës. Se pastaj kur u hap, fillon duke hyrë njerëzit me turma, u bën me qindra miliona, sot janë miliarda. Në fillim Ebu Bekri është bërë sebeb për ato kryesore. Por nga 10 përgëzuar me xhenet, pothuajse për 6-7 është bërë sebeb vet Ebu Bekri, vet ishte i pari i përgëzuar me xhenet dhe me merita të larta. Sa pejgamberi ka thonë, në 8 dyert e xhenetit do thirrën njerëzit si mas specifikave, kurse ti Ebu Bekër shpresoj do thirrësh nga 8 dyert e xhenetit se ti i ke gjitha cilësitë mira. Çka kishte Ebu Bekri të mirë? Kishte një gjë që sa shifte diçka që kishte nevojë për Islamin, kishte nevojë njerëzimi, ishte aty. E marrin Bilalin e nxjerrin mes shkretirës, në vapën e madhe ja vendosin një gurë të madh në krahror dhe i thoshte pronari vet se ishte skllav në atë kohë, i thoshte mohoje Zotin të ta largoj dënimin. Dhe Bilali një mali madhi besimit islam, thoshte ehadun ehad, tha Zoti një ma nuk kthej, let vdes. Tha Zoti një, let kthej, unë nuk kthej ma, let vdes. Ehadun ehad, Zoti është një, nuk mund thej ma janë 360 idhuj, se nuk ma lejon ma qenja ime, unë e njota Zotin e vërtet. Dhe Ebu Bekri që i kështë thonë pejgamberit gjithë pasurin qojë kutë dush, i shkon pronarit të Bilalit, edhe i thot që sa pasuri donë, të t'jap, t'a blej, edhe mos e dënoj më le t'jetë pasaj t'vike unë. Dhe ai i thot, si me thonë, një shumë të konsiderushme. Edhe Ebu Bekri nuk foli dy herë, nxori dhe ja dha gjitha lekët. Tha ai që ju duk vetja i zjut në atë kohë. Tha o Ebu Bekri ta hodha. Si me thonë, e bleu Ebu Bekri 100.000 euro, po themi. Edhe ky që ja shiti Bilalin, se Bilalin atë kohë ishte sklav, tha, o Ebu Bekër ta hodha, tha, se ti e bleve për shumë 100.000 euro. Të më kështë thonë 10.000 euro se këj për moshi pa vlerë. Leja tani që është bo musliman zble fare. E, i tha Ebu Bekri, pasha të madhin zot, 1 milion euro do të kësha ble. Pra i kujtoj se ja ka edhe, jo, dhe 1 milion më kështë thonë, tha, për mu këj vlenë më shumë, këj skrasohet me lek. Bilari tha, skrasohet me lek, sa e është njëri, e mbi gjitha është bo musliman. Kur u bë lufta e Tebukut, lajmërun mbretrit që do shkojmë ta shkatrojmë këtë Muhamedin që ka dalë në sipërfaqe, brenda në Medinë do ta vrasim. Dhe pejgamberi doli me 30.000 vetë dhe e pritin fush betejë. Edhe ishin të varfër njerëzit në atë kohë, edhe pejgamberi doli përpara në xhami dhe tha, "Duan të vinë, na kanë sjell lajme që më na vran Medinë, më na shkatru." Tha, "Duhet më ngret më tashmë." Edhe më i tregu që ne jemi me Zotin para, po jemi krenar. Edhe u ngretën 30.000 burra me fjalën që dha profeti. Por këto do ishin mjete. Edhe profeti ngrehet në xhami, edhe tha o njerëz, të ndihmojmë, tha se është dita. Edhe pati veprimtari të jashtëzakonshme. Për shembull tregohet për Uthmanin. Profeti ishte ul në xhami dhe ai shkon te shtëpi mbushte i pasurisë madhe ja hidhte dhe derisa ato binin nga rroba profetit. Edhe iku prapë. Profeti tha, merrin i këto dhe bleni mjetet që duan. Erdi e ka bërë 3 herë Othmani, këte jam bushi, nuk pyetshin ato. Edhe profeti tha, kam shpresë si Othmani, në çfarëdo që të bëjmë mas kësaj, e ka fitu xhenetin. Omeri madh, gara e madhe për veprat mira, se shqyqyr që jemi në Ramazan e duhet i themi, një të shku në shpi, së një të i pas sa të holla kishte sa lek, një të ndanë gjysë. Një ta morë gjysmën dhe unë nisë për në gjami dhe tha sot s'ka burë që më kalon në devoqëmëri dhe në bujari dhe më bëmirësi. Edhe shkoj pare profetit. I tha profetit shfarë po jep. Tha i dërgumi Zotit dresë, si që ishte Omeri dresë, kishte e ku i vogë në fjalë. Tha i dërgumi Zotit gjysë për gjysë i ndava. Gjysmën e sola se ka nevojë sot islami, gjysmën e lashë për familjen. Ej, tha pejgamberi, sa vepër të madhe ke bërë, Omer. Tha shpresoj, Omeri, i mirë. Tha shpresoj, jo vepër të madhe. Nuk më kalohet sot, pra jam i parë.
A i tha për pejgamberi, alayhis salam, ashtu qoftë. Edhe Omeri ishte aq i madh, aq i devotshëm sa s'kishte gar me të gjithë, kishte gar me Ebu Bekrin. Tani Ebu Bekri shkon, merr pasurinë dhe vjen, i thot pejgamberi alayhis salam. Tha o Ebu Bekër, ti tha çfarë solle? Çfarë solle? Tha e solla gjithë. Sa kisha e solla? Që në fakt, mas i erdhen ligjet islame, u sankcionu që nuk kipet gjithë pasuria. Por deri në këtë kohë, niveli e Bubekrit dhe përbalon. Tha, çfarë solle ti e Bubekrit? Për këtë ditë që ka nevoj islami. Tha, e solla gjithë. Çfarë le në shpi? Tha, i madhi Zot më mjafton. Omeri, që kështë si e lëgjusme, tha, o e Bubekrit, mas kësaj nuk të bëj më garë. Sepse e kuptoj që je më lartë në devoshmëri dhe je më mirë se sa unë në çdo aspekt të korsive, të mirësive, të begative, edhe të veprave të mira. Kështu ishin pra pejgamberi, Ebu Bekri, Omeri, Othmani, Aliu, njerëzit e devotshëm, ishin kontribues për besimin këtë Zoti dhe jo barë e Islamit. Inshallah, neve, për të folë drejt, ne 2021-shit, ne herë japim diçka për Islamin, ne herë bëjmë barë. Inshallah, Zoti na falë, na mëshiron se mos bëjmë ne sikur jemi vetëm kontribues, ose të themi që jemi vetëm barë. Po inshallah, me Zotin para, edhe me ndimën e ti, shpresojmë që t'japim kontribute, sa kemi mundësi, se mos haroj gjo vla dhe me këtë do të mbyllë, të bëjmë lutje, t'i bëjmë lutje të madhit Zot, në këtë natë 25, të natë që shpresohet begatia e saj tjetë e madhe. Ne shpresojmë që i madhi Zot, na japi neve mirësi, e të na japi neve begati dhe kuptim. Mos haro i gjo dhe këte është e fundit para lutjes, Zoti s'ka nevoj për ne. Se unë flasë që këto njërës më dhe kanë bo veprat mira, vetë në vetë kanë ndëru. Edhe pejgamberi vetë, edhe Abdu, Ebu Bekri, edhe Omeri, Mikail, edhe Othmani, Firdaus, edhe Ali, Enes, veprat e mira që bon ju këthyrë atyre, se Zoti s'ka nevoj. S'ka nevoj madhi Zot për të falmen tonë. Fare për agjërimin ton, as pak për zekatin ton, kurse si për haxhin ton, për as i vepër të mirë, sepse Kurani ka thonë sikur dëshiroj, ja nxjerr një shenjë në qiell të fuqishme dhe të frikshme, gjithë njerëzit do rishin me sejdë edhe duke u fal gjithë kohës. Pra veprat e mira që bëjmë na i kërkon Zoti se na don që të përmirësojmë veten ton. Pra mos kujto se Zoti ka nevojë, Zoti s'ka nevojë, Zoti don, si puna se Zoti i takon shembull më i lartë, si puna babait edhe nënës. Ato s'kan asnjë interes me fëmin, duhen vetëm ta shohin që tjetë sa më lartë, tjetë sa më mirë, dhe tjetë sa më i sukseshëm njetë, po vetë edhe nuk ka kursesi njetë prindi që të ketë interes. Tani, kur prindi e ka këtë, imagino Zoti gjithësisë që e krijoi njeriu në vetë, ja dha shpirtin vetë, ja soli Kur'anin, ja soli pejgamberët, ja dha dritë në syve, ja dha mëndjen, ja dhuroi shpirtin, ja dha trupin, ja krijoi botën këtë botë, me të gjitha ekulibrat, ja dha perspektivën për botën tjetër, imagjino sa e don njeriu. Dhe ne këtë më mirë se kurdo e kuptojmë muajin e madhnushëm të Ramazanit. Inshallah Zoti na ka plonë të muaj me mëshirën e tij të pakufishme. Me që ishim ke lutja, Abdu, edhe ti e lexove me që jemi ke lutjet, ta bëjmë lutje sa so, nata 25 inshallah i madhi Zot i qofshim atij fal. Na i pranon lutjet tona, e ju boni amin bashkë me ato që na dëgjojnë. Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, u afdalu salat, ju të mund teslim. Me emrin e Zotit, gjithë mëshirshëm, mëshirëplotit, falenderimet i takojnë madhit Zot, për shëndetje mbi pejgamberin alayhis salam. I madhit Zot ti e falës, e don faljen, na falë neve që jemi këtu sonte. Na fal neve i madhi Zot këtu, fali gjithë ato që po na shikojnë dhe gjithë familjet tona dhe gjithë umetin e pejgamberit Muhammed alayhis salam. I madhi Zot fali, mëshiroi, begatoi, lartësoi, fisnikëroi baballarët edhe nënat tona. I madhi Zot ato që kanë ndruar jetë për prindërve, apo të afërmëve tonë ndriçoja shpirtin atje ku e kanë bëj ato gabanorët e xhennetit. I madhi Zot arsimoi, bëj të moralshëm, fali, mëshiroi, nderoi të rinjtë dhe treja tona. I madhi Zot rinjtë dhe treja tona largoj nga bota e padituris, nga bota e veseve dhe e pasioneve shkatruse, afroj ato i madhi Zot në botën e dituris dhe të moralit lartë. I madhi Zot fëmijët tanë që po rriten bëj dietar, shkenstar, hafiz të Kur'anit famlartë.
Ruaj i madh i Zot ato nga çdo e keqe, se në dorën tënde është gjithçka. I madh i Zot na mundso që kur të vi çasti që do të largohemi nga kjo botë, themi fjalën la ilaha illallah. Dhe në ato çaste që japim shpirt, i madh i Zot ti i kënaq me ne dhe na dërgo për një herë në xhennetet e Firdausit. I madh i Zot në ditën e gjykimit që do të dalim përpara teje na e bën llogarinë të lehtë. I madh i Zot na jep librin e jetës tonë nga krahu i djathtë. I madh i Zot na e bën të rënd peshoren me vepra të mira dhe pak gjinafe dhe ato të falura. I madh i Zot na mundëson ta shikojmë, ta kalojmë sa më shpejt dhe me nur dhe me drejturën e siratit. I madh i Zot na bën neve nga banorët e xheneteve të larta të përjetshme të Firdausit. Na ruaj i madhi Zot neve nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. I madhi Zot na jep mirat e kësaj bote dhe të mirat e botës tjetër dhe na ruaj nga zjarri i xhenemit. Na fal neve, familjet tona dhe gjithë umetin e pejgamberit Muhammed alayhi salam. I madhi Zot, lutemi ty të na i ruash gjitha mirësitë që na i ke dhënë dhe mos na i shkatrosh ato. I madhi Zot, të lutemi ty që mos na japësh dënim të përnjëhershëm. E madhi Zot, të lutemi ty mos na ndrosh gjendjen, nga me shëndet të smuremi apo nga të lumtur të dëshpërohemi. E madhi Zot, lutemi mos bëjmë asnjë veprim me cilin ti hidhërosh. E madhi Zot, të qofshim fal. Jemi në këtë natë 25 të këtij Ramazanit begat. Ti e ai cili then Kur'anin famlart ku të pyesin njerëzit për mua, afër jam i përgjigjem atij që më lutet mua. Dhe në një ajet tjetër Kurani the ud'uni yastajib lakum, tha lutmuni se unë juve do t'ju përgjigjem. I madhi Zot, lutemi që të na lesh të jetojmë kur jeta është e dobishme për ne. Dhe të na e sjellësh i madhi Zot vdekjen kur vdekja është më e dobishme për t'u larguar nga kjo botë. I madhi Zot na bën neve të matur kur jemi të pasur dhe kur jemi të varfër. I madhi Zot na bën neve të flasim të vërtetën kur jemi të gëzuar dhe të hidhuruar. E madhi Zot na jep neve lumturi të pandërprerë dhe kënaqësi të përjetshme. E madhi Zot na bën neve të jemi të kënaqur me atë që na përcakton. E madhi Zot na bën një jetë të këndshme mbasi të japim shpirt nga kjo botë. Shëndosi i madh i gjithësisë na mundson neve ta shikojmë botën tjetër, madhështinë dhe bukurinë tënde të pafundme. Na jep mall për takimin me ty ditën e gjykimit. E madhi Zot na bën neve dhe na zbukuron me bukuritë e Islamit. Dhe na bën neve shumë të udhëzuar dhe të bëjmë shkak të udhëzojmë në Islam edhe të tjerët. E madhi Zot, lutemi të na e bësh Islamin krehun e çështjes së jetës tonë, sa ajo është gjëja më e rëndësishme. E madhi Zot, na e përsos jetën e kësaj bote në cilën ne jetojmë. E madhi Zot, na e përsos botën tjetër ku do të vim. E madhi Zot, na bën një jetë të gjatë dhe të mbushur me vepra të mira. Dhe kur t'japim shpirt, i madhi Zot, na mundsoj që ai të jetë çasti që kalojmë në qetësi, në rehati edhe në paqe të madhe. Shëndosh i madhi gjithësisë, emocionet janë të mëdhaja. Ti je ai i cili, pa qenë akoma në formimin e parë në barqet e nënave tona, dëshirove të na krijosh. I madhi Zot, të qofshim fal. Je ai i cili dhe urdhër, dhe gjithë secili prej nesh në formën që dëshirove, atje ku dëshirove, filove dhe në barqet e nënave tona na formsove. I madhi Zot, qofshim fal, për çfarë gjëje të të falenderojmë më përpara? Që na krijove, që në barqet e nënave tona na formsove, që nga ato pastaj neve i madhi Zot na nxorë në këtë botë dhe me të mirat e tua na mbulove? Për çfarë të falenderojmë i madhi Zot më shumë? Që nga i qasë që dolëm në këtë botë dhe deri në të qasë dhe që po lutemi, në mbulove dhe në dhurove mirësit pa fundme, si kur të dëshirojmë i madhi i Zot, ti përkufizojmë nuk mundemi, për çfarë të të madhërojmë, për çfarë të lartësojmë, për çfarë të të nderojmë më shumë i madhi i Zot, më përpara që në dhurove jetën, apo që në kryove nga njerëzit, apo që në mbulove me të mira, apo që miliarda dhurata në erdhën priteje, apo që na dhe rrugën e pasër dhe të bukur të besimit Islam. I madhi Zot, bësh litëm dhe të jemi. I madhi Zot, falimderit për çdo gjë që na dhurove. Megjithëse shumë na dhurove në raste jo të pakta, i madhi Zot, me gjinafe ta kthyem. Megjithsesi jemi njerëz që gabojmë. I madhi Zot, na i fal gjitha kusuret e jetës tonë. Na i fal mëkatet e mëparshme dhe të mëvonshme.
Na i falë mëkatët e fsheta dhe dukshme. Na i falë, o Zot i madh, ato mëkatët që ti i din më mirë se sa ne. Ti je i pari dhe i fundit, i dukshmi dhe i padukshmi. Ti je shëndjosi i madh suprem i këtij universi. Ti je gjithë mëshirshmi, mëshirë ploti. Ti je shëndjosi i qejve dhe i tokës. Ti je i dashuri, ti je i buti, ti je i mallnushmi, ti je i paqshmi. Ti je i buti, ti je i dhëmshuri. Ti je ai i cili ndëshkon atëherë kur njerëzit e meritojnë me drejtsinë tënde. E çfarë mund themi i madhi Zot, kur ti thën Kur'anin famlart, sikur detet të ishin bojë, edhe sikur pemët të ishin lapsa. Nuk mbarojnë së shkruarit dot mirësitë të madhit Zot që i dha për njerëzimin. Qofshim fal i madhi Zot që na e dhe edhe një Ramazan. Faleminderit i madhi Zot pafund që na mundsove të kemi edhe pak jetë, të futemi edhe në një Ramazan tjetër. Dhe të shtojmë dhe një agjërim në CV-në e jetës tonë. I madhi Zot, të gjithë ulemat e mëdhejt islamit kanë thënë, filon islami dhe mbaron, duke kuptu që ate që i madhi Zot e dëshiron bëhet eksistente. Ate që i madhi Zot nuk e tonë, nuk do të ishte kur. Faleminderit i madhi Zot që na solle në eksistencë, mos doje, ne nuk do të ishim kur të krijuar. As do të kishim emër, as do të kishim familje, as do të kishim nën, as do të kishim baba. As do të kishim jetë, as do të kishim hecur në këtë tokë. Faleminderit i madhi Zot që na krijove. Dhe na i dhe mirësitë të tua dhe ne e dim i madhi Zot që asnjë mirësi nuk na erdhi nga vetvetja, vetëse starti ishte prej teje. I madhi Zot e dim që kemi shumë mangësi dhe nëse s'na ndihmon nuk përmirësohemi dot. Pra të mirat janë prej teje, lutemi i madhi Zot na i ruaj dhe na i shto, dhe të metat janë prej nesh, lutemi i madhi Zot na ndihmo të përmirësohemi gjithmonë më shumë. Do kalojnë dhe disa ditë që do të jemi në këtë botë e do të vinë përpara teje. Pashma dhe shtinë tënde na jep xhennetet e Firdausit, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. Na bën i madhi Zot nga dashurit e tu për cilës ka frikë për to dhe dëshpërim. Na bën i madhi Zot nga dashurit e tu për cilës ka frikë për to dhe dëshpërim. Na bën i madhi Zot nga dashurit e tu për cilës ka frikë për to edhe dëshpërim. Amin, amin, amin. Zoti inshallah na i pranoftë lutje. Selamun alejkum ورحمه الله.